Pas ditën e djeshme, rreth orës 19:30 minuta, është mbyllur procesi numërimit të kutive të kandidatëve për kryebashkiake, ku ka rezultuar fituese Valbona Sako e Partisë Socialiste. Një fitore pas surprizave të majtës, ndonse në garë ishte edhe Valbona Sakollari e Bindjes Demokratike. 34.026 ishte numri në total i votave që është pallën fituese, alternativën ofruar nga forca politike më e madhe në vend, kundrejt 3.629 të kandidatës së Bindjes Demokratike. Ndërkaq, 3.029 vota u shpallën të pavlefshme. Zonja Sako ka zgjedhur t'i falenderojë të gjithë ata që i dhanë votë besimin nëpërmjet një statusi në rrjetet sociale. Ndërkohë, Partia Demokratike, duke i referuar të dhënave të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, deklaroi se ky është një proces i manipuluar. Në faqen zyrtare saksohet se 35.062 qytetarë kanë shprehur vullnetin e tyre nëpërmjet votës në këtë bashki. Nga rezultatet e publikuara po nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, nëse mbledhen votat e dy kandidatëve, përfundimi është 37.655 ose 2.593 më shumë. Ky është pretendimi të djathtëve, të cilët do t'ia referojnë këto fakte edhe OSBE Odirit. Ndërkohë, në të katër KZZ të Bashkisë Durrës vijon puna për procesin e numërimit për anëtarët e Këshillit Bashkiak.